Unë jam Flamur Shala nga firma Focus Strategi GmbH në Lucern dhe jap mësim online në matematikë. Kem ditën e mërkurë 7 prill 2021 dhe shkojmë te ligji i dytë logaritmik. Logaritmi me bazën b nga x1 pjesëtu për x2. Dhe kjo rezulton e logaritmin me bazë b nga x1 minus logaritmin me bazë b nga x2. Me tjera fjallë, nëse e marim si shembul, këtu një vlerë si logaritmi me bazë b, apo logaritmi me bazë 3 nga 9, ne mundëm këtë më rishkru si logaritmi me bazë 3 nga 27 pjesëtu për 3, dhe kjo është njëjta si logaritmi me bazë 3 nga 27 minus logaritmin me bazë 3 nga 3. A kjo me logaritmi me bazë 3 nga 27 ju përgjigjet pyetjes në çfarë fuqie do me fut na treshin për me na rezultu në 27. Y1 do të me qenë në fuqin A3 në fuqin 2 është 3 rëtri 9 3 në fuqin 3 është 27 A me tjera fjoll 3 në fuqin 3 rezulton në 3 rëtri rëtri dhe kjo është 9 rëtri apo 27. Shkojmë të pjesa e dytë, këtu e kemë 3 në fëqin y2, bora zë 3. Kur e zëtë në 3? Nëse e kemë y2, bora zë 1. Me tjera fjallë, 3 në fëqin y2, apo 3 në fëqin 1, rezultat në 3. Kjo është korekt. Dhe ne mundem të një më rishkru këto dy pjesën si y1 minus y2 apo 3 minus 1 dhe kjo rezulton në y2 me tjera fjallë nëse shkujmë këtu në alt 3 në fuqin y rezulton në 9 a është 3 4 orë me të vërtet 9, po 3 e 3 e 9. Po shohim se kjo formulë është e vërtet, funksionon, dhe na mundem ne të ardhëm me përdor për shembuj të tilla. Në leksionin e ardhshëm do me pasë nga rjedh kjo ekuacion apo kjo legj logaritmik